Në ditën e gjikimit do t'jen disa njerëz të cilët do dalin para Allahut mirë po jo në formën e gjithë njerëzve. Do dalin dhe do të ringjallen forma e tyre dhe trupi i tyre do t'jetë si kur bubrecat. Do të ringjallen para Allahut disa njerëz, miliarda njerëz, do t'i shohin disa në mesin e tyre në formë të bubrecit, të vegjël, njerëz që Allahu do t'i zvoglon. Për çfarë arsye? Që në ditën e gjikimit të jenë të nënçmuar dhe të jenë të poshtruar. Kush janë këta njerëz? Ata të cilët zvoglohen në ahiret janë ata të cilët zmadhohen në dunja. Janë ata të cilët zmadhohen në dunja. Ata të cilët i hapin krahët në dunja. Ata të cilët e mbajnë kokën lartë në dunja. Ata të cilët pamja e tyre thot, a e di kush jam unë? Sjellja e tyre thot, a e di kush jam unë? Ecja e tyre thot, a e di kush jam unë? Këta janë mendje mdhejt. Këta janë ata të cilët kanë kibër. Ata të cilët në mesin e njerëzve paraqiten me mendje madhësi. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, yuhsharul mutakabbirun yawma al-qiyamati amthal adh-dharr. Do të ringjallen mendje mdhejt në ditën e gjykimit sikur bubrecat. Madhësia e tyre do të jetë në këtë madhësi. Fi suwari ar-rijal. Mirë po pamja e tyre do tjetë pamja e njeriut. Njeri, mirë po izvogluar. Ja gëshahu mu dhullu fi kulli me kam. Do t'i mbulon ata në nëshmimi në gjdo vend. Por qëfar arsie, nga se në dunja janë paracit mendje mdhej. Në dunja kanë ecë në rrugën ati i cili i pari u paracit mendje madhë. I pari i cili tregoj kibër, i cili tregoj mendje madhësi, është iblisi, i pari. Ai i cili paraqitet në këtë mënyrë, është në rrugën e atit të parit. Fjala une, në shumë raste, vjen me lavdrim, dhe vjen me krenari, dhe vjen me mendje madhësi. Një njeri i cili este rrugës, i kishte hap krahët, dhe este si kur, e ka çliruar dunjan, e pa mutarifi dhe i tha ati, o muhallem, uli krahët, uli kokën pak, kjo është një ecje të cilën nuk e do Allahu. Muhallebi u përgjigj edhe tha, a e di kush jam unë? A e di kush jam unë? Subhanallah, a e di kush jam unë? Mutarifi i tha, e di kush jeti. Ti e dikush i cili fillimi i ti ka qenë nga një pik uji. Ti e dikush i cili nesër do të jesh një trup i kalbur. Ti e dikush i cili edhe në jetën tënde, gjatë gjithë jetës tënde, në trupin tënd mban papastërti. Ky je ti. Subhanallah. Atëherë i uli krahët Muhallebi.